Mirë, do t'i rikthemi edhe një herë situatës së rreshjeve të shiut në vend. Do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejtë me Institutin e Gjeoshkencave, me Anira Gjonin nga Instituti i Gjeoshkencave. Anira, të përshëndes. Si do të jetë situata gjatë ditëve në vijim dhe a ka përfunduar kjo periudha me rreshje intensive në veri? Atëherë, sipas parashikimeve të Institutit të Gjeoshkencave, kjo faze shiut, këto tre ditë pra kanë përfunduar dhe sot është qetësuar situata, të paktën nga pjesa e shiut. Nuk do të ketë më rreshje shiut gjatë këtyre ditëve. Ditët që vijnë do të jenë me vranësira dhe kthjellime, por do të kemi një ulje të temperaturave. Nuk do të vazhdojnë më temperaturat të jenë në nivelin 30 gradë. Në zonat bregdetare, temperaturat pritet që të jenë të ulta 16 dhe maksimale të shkojnë deri në 24 gradë Celsius, ndërsa në zonat e ulta ato pritet që të shkojnë nga 12 të ulta deri në 25 maksimale dhe në zonat malore 6 të ulta dhe maksimale deri në 20 gradë Celsius. Po, a ka kaluar reziku i përmbytjeve tani më, sepse Instituti Gjeoshkencave her pas here bën parashikime edhe për mbytje dhe kishte bërë një paralajmërim edhe për situatën e ditëve të fundit. Për shkak të shirave të rëna me intensitet të lartë gjatë këtyre ditëve, kryesisht në veri të vendit dhe shtimit të intensitetit të ujit në prind malor, ka kaluar apo mbetet ende evident rreziku i përmbytjeve në disa zona? Jo, për shkak të ndërprerjes së rreshjeve, atëherë nuk pritet që të ketë më rritje të prurjeve të lumimeve apo të niveleve të tyre, çka do të thotë se situata shkon drejt përmirësimit. Ajo që menduam të gjithë kur dëgjuam për mbytje në Tropoj, ishte po si ka mundësi që përmbytet Tropoja sepse është një zonë malore që nuk është si që jemi mësuar të shohim zonën në Shkodrës apo fshatrat Buz, Lumi të Vjosës që përmbytet. Kanë qenë rreshje me intensitet të lartë të normales, si ndodhi përmbytja në Tropoj për shkak të rreshjeve? Atëherë, rreshjet në qarkun e Kuksit dhe në zonën e Tropojës kanë qenë të dobta dhe lokalisht kanë qenë mesatare dhe lokalisht intensive, çka do të thotë se kanë pasur një intensitet të shtuar, por përmbytjet dhe rëshqitjet e dherave nuk lidhen drejt për drejt vetëm me sasinë e rreshjeve. Ka të bëjë edhe me kushtet në të cilat ndodhet terreni. E qartë, ju me siguri që keni bërë edhe matjet tuaja lidhur me intensitetin e rreshjeve. Sa ka qenë sasia e rreshjeve që kanë rënë në këtë interval në zonën e në qarkun e Kuksit dhe kryesisht në zonën e Tropojës, nëse e ke këtë informacion? Atëherë, në zonën e Tropojës kanë qenë 40 mm për 24 orë. Kjo është ndërsa po. Jo, më thonë. Kjo është një sasi e lartë si pas parashikimeve, sa është mesatarja shumë vjeçare e rreshjeve në këtë zonë? Atër, nuk është kaluar mesatarja, maksimalja pra për 24 orë gjatë kësaj periudhe. E qartë. Po në vijim, si do tjetë java që po vjen edhe vjeshta? Do tjetë një vjesht me rreshje, sepse kemi edhe një problem tjetër, problemin e energjisë elektrike dhe nga njëra anë na duhen edhe rreshje shiu. Atëherë, java që vjen pritet të jetë e qetë, nuk presim që të kemi rreshje, pra ashtu siç e thash edhe në fillim të bisedës, pritet që moti të jetë me vranësira dhe kthjellime, me një ulje të lehtë të temperaturave dhe jo problematika më nga përmbytjet. E qartë, po në vazhdim vjeshta në një parashikim më afat gjatë, parashikohet jetë një vjesht e lagësht të ketë rreshje shiu? Po, presim që të vjeshta të jetë me rreshje shiu. E qartë. Mirë, Anira, të falenderoj për këto informacione që përcolle nga Instituti i Gjeoshkencave.